Paraditën e së premtes, policia e kantonit Turgau ka gjetur një grua 39-vjeçare të pajet në një banesë në Erlen, për të cilën supozonte se ishte vrar. Pak pas orës 11, një burr ka telefonuar në qendrën kantonale të thirrjeve të urgjencës për të treguar se kishte plagosur për vdekje gruan e tij. Burri në fjalë është arrestuar në vend, ai nuk ka rezistuar, shkruan policia kantonale e Turgaut. I arrestuari është një 42-vjeçar shtetasi Maqedonisë së Veriut.